Kam punuar në mes të vapës dhe nuk më ka pakuar. Tam Brahma pas Angelit i nxjerr bojën artistes. Nuk mori pak vëmendje debati mes Angel dhe Donald për mungesën e pagesës, madje kaj shumë u fol se po futemi direkt në tem pa u lodhur akoma për Tam. Ishte radha e Tam Brahmës, ish banori të Big Brother VIP, i cili ka qenë i ftuar në një emision ku u shprehur përballë Ermal Peçit se nuk është penduar, se përpara kamerave tregoi disa artistë nuk e kanë paguar për punën e bërë. Ai u shpreh, disa artistë që nuk më kanë paguar akoma, kanë qenë një staf kërcimtarësh aty profesionist. Me pa Donaldin nga këmbët, ore shumë i bardhje, s'ke bër plazh, i thash, o vëlla, do të tregoj të vërtetën, kam punuar 3 muaj me një këngëtare që është vipe e ditëve të sotme. Duke thënë s'më pëlqen kjo lëvizje dhe vinte ata ndarojmë këtë, bëjmë 3 videoklipe dhe më vjen një zarf me 300.000 lek, tha do të rregullohemi në një spektakël që kam në nëntor, shikoj aty dhe kishta marrë një tjetër, nuk më duke pastër, me kë e kishte, ka qenë këngëtarja Arilena Ara. Me sa duket, kjo është një ndër artiste që nuk është treguar korrekte me balerinin, duke bërë këtë të fundit të ndihet i dëshpëruar.